Rikthehemi përsëri këtu në 100 FM në kanalin 10 dhe në She's on Top Club. Jemi përsëri me vajzat tona dhe duam të shkojmë pak te komentimi i Juris son të dashur. Patjetër që për Nikon erdhën ato fjalët e mira nga Gjonilda. Shpresojmë që vazhdojnë të ngelen të tilla. Kemi pasur Mateon si çdo herë, një mungesë të Franceskës të herë, por një zvendësim nga Brikena. Vajza, si ju është dukur kjo javë me Jurin edhe dhe patjetër me opinionet e tyre. Tani sonë para? Mundesh? Si fillim mendoj që vendin e Franceskës nuk e zë njëri, se me të mira dhe të këqijat në thonjzat e saj ka dhënë shumë për negocat me opinionet e saj. Por mendoj që zgjedhja e kësaj jave ishte super. Unë kam një konsiderat shumë të madhe për Brikenën, nuk e njoh nga më parë. Por që nga fillimet e saj të them drejtën në karrierë, unë e kam ndjekur dhe pa ashtu është edhe live shumë e bukur edhe shumë e sjellshme. Dhe jo vetëm për faktin që më komenton ka shprehur patjetër pëlqimin e vet për mua, gjithë mirat tuaja. Por në përgjithësi domethënë më bën diçka përshtypje se Brikena është ashtu edhe kur fiken kamerat, domethënë është pa aq sweet. Edhe për ta mbyllur, mendoj që Mateo është shumë e fat që e ka në krah. Me këtë të thënë, nga ju vlen shumë patjetër. Keni parë edhe në Mund ta shpreh dhe mendimin? Mund është sigurisht. Mendoj që unë ndje mungesa e Franceskës, po kur pash që kishte ardhur Brikena, realisht unë e kam shumë për zemër atë vajzë, më pëlqen jashtëzakonisht shumë, e kam ndjekur që në Big Brother, edhe sidomos kur i pash me Mateo njerë që ishin aq shumë të lumtur dhe ishin gjatë gjithë kohës krah njëri tjetrit, mu bë shumë qefi, edhe i vlerësoj jashtëmase për çdo koment që dha ndaj meje. Po mirë, tregoni pak më shumë. A mendoni që patjetër nga dashuria e tyre dhe duke qenë që ishin dhe afër ka buruar dhe ajo energjia më e mirë në përcjelljen e mesazheve që kanë pasur apo kritikave, le të themi tani për ju. Pra, kritika në thonjza sepse me atë energjinë pozitive është përcjell ndryshe. Se di nga ana ime unë jam shumë e kënaqur, nuk është se mora ndonjë kritik prej tyre, ndoshta prej vajzave. Nuk besoj që është Brikena natyrë që t'jap komente kështu negative. Nuk do të mërsisë asnjë vajzë. Sidomos kur më thot Gizelda është patjetër. Pra, Denisa? Unë do të thashë pastaj. Do të thaj që Brikena më pëlqen shumë e ëmbël, po do kisha dëshirë ta shifja ndonjëherë të na jepte një kritik, të na ta thoshte një fjalë të keqe, gjithmonë është shumë. Po pikërisht kjo në mënyrën se si unë shtrova pyetjen, doja të dilja atë opinioni juaj që është. Pra, mendoni që mënyra se si janë përcjell komentet aq pozitive ka ndikuar edhe nga energjia që në studio krijohet nga vet Brikena? Unë mendoj që ajo energjinë e ka dhe pa folur fare. E kupton një person që është shumë e chillter. Edhe pa dhënë komente fare shumë. Pra për këtë boostin patjetër ju duhet. Dhe jo që jemi këtu dhe mendoj që gjitha gocat e kanë këtë mendim, jo që jemi këtu dhe mundohemi ta marrim me të mira, por është me vërtet shumë e ëmbël. Por ama ne u doshim pak kritika me të drejtën. Unë flas për veten, nuk e di për gocat, unë jam person që du kritika gjatë gjithë kohës, më ka munguar Franceska me ato kritika. Mateo, Niko besoj që kanë shkuar. Po kur ke tre persona që janë kritikuar të mbajë dhe balancën. Po mirë, pra se unë e thash në fillim që vendin e Franceskës nuk e zë njëri se secili ka karakteristikat e veta. Është treguar super profesioniste, po ndryshme. Domethënë për atë puntat që ishte super mendoj. Po unë do jepja një mendim pak më ndryshe se gocat, mendoj që Brikena është shumë e mirë, shumë e zgjedhur, sidomos për të ftuar speciale, por mendoj për zgjedhjet që kishin për të ikur në gjysmëfinale. Bënte mirë të ishte një person pak më kritikues se sa Brikena, sepse ishte aq shumë e ëmbël, mendoj që Brikena nuk vetëm ka dashuri apo cilli, po. Të dërgonte person në gjysmëfinale të shpëtonte, apo jo? Po. Kishte? Po. Okej, sorry. Dhe në atë rast ka zgjedhur ta Nëse do ishte Francesca në juri dhe jo Brikena, çfarë mendon se do ishte ndryshe? Do kishte më shumë kritika gjithmonë. Kë do zgjidhte po të pyet. Atë nuk e di sepse unë nuk jam Francesca, por tipet e vajzave janë pak më të ndryshme. Unë për shembull kam qef kritika sepse jam pak më zjarrt me garë kur marr kritika, kurse unë mendoj që mënyra si u shprehe na la të kuptojmë të paktën edhe mua të njëjtën gjë,
që nëse do ishte Francesca, ndoshta nuk do ishte kjo zgjedhja që u bë që të shpëtoni Por kjo javë ka qenë e tillë, e ftuar speciale ka qenë Brikena, kështu që në këto Jo, unë thjesht po them. Në këtë rast që jemi, sepse nuk jam Francesca, mund ta pyesësh Francescën do më eliminojë mua. Kur të vi, se atë nuk e di unë. Kemi dhe disa episode, të cilat ju patjetër mund t'i merrni më gjerësisht përgjigjet e Joris. Dhe duke kaluar përsëri te Niko joni dashur dhe Gjonilda. Keni pasur dhe një debat të fundit, besoj që e keni pasur domosdoshëm para largimit. Si e ndjerë dhe aty? Pra ka qenë ndoshta edhe një ndikim ekstra në atë përlotjen tënde më pas, apo Jo, nuk ka. Në fakt isha shumë e prekur adin nga që dola, por nuk adin fjalët e tia atë moment nuk është se i kam një gju shumë me vëmendje, po mrapa kur e kam pa episodin, ata kanë qenë fjalë shumë inspiruese për me për me vazhdu ma përpara, dhe kështu që unë jam shumë falenderuese në ti, pavarësisht se atë moment unë nuk isha shumë e prekur. E te Giselda, tek një debat tjetër që patjetër Niko është përsëri i përfshirë. Çfarë ka ndodhur aty? A ka qenë një moment ku mendon që mund të kishte shkuar ndryshe, pra ka qenë një shikim e vërtet me inat aty, apo? Të them të drejtën, debati mes meje dhe Nikos ishte shumë real, pasi as unë dhe ai nuk e dinim nëse ishim off apo on kamera, por dua t'i them Nikos, se e di që do ta ndjek këtë që e dua shumë dhe respektoj në mënyrë. Nëse Niko do na ndiqte këtë intervistë, çfarë do doje ti thoja? Dy fjalë. Ja, këtë do thoja. Niko ndjek çdo intervistë. Do të gjithë. He's the best. Dua t'i them Nikos që e dua shumë, realisht, për personin që është pa ashtu dhe i njëjti. Të gjithë duam Nikon. Kur fiken kamerat është mundësisht edhe më i mirë dhe më i chillter, dhe dua t'i them që pa dyshim ka qenë një keq kuptim nga ana e tij, pasi nuk e kam pasur, unë kam qenë edhe pak e ngarkuar atë episod për ca probleme të mia personale dhe jo është dukur sikur e kam parë me inat, por gjë që nuk është fare e vërtet. I love him, e respektoj, edhe do vazhdoj ta respektoj gjithmonë për njeriu që është si fillim dhe pastaj për stilistin super të talentuar që është. Shumë faleminderit për opinionin. Shumë faleminderit të gjitha vajzave për sot. Dhe Idës, siç e falenderua dhe më parë, ne do të rikthehemi javën tjetër këtu bashkë, të premten tjetër në She's on Top Club me shumë më fal. Po të themi edhe ne faleminderit ty. Po. Më fal vetëm. Okej. Dhe do të rikthehemi patjetër këtu në 100 FM, kanalin 10 javën tjetër. Shifemi miq.